Qa i shkëlqyeshëm që zgjith problemet me mëlqin, veshkat, zemrën dhe mushkrit. Kur bëhet fjalë për problemet e frumë marjes, nuk ka të barabartë. Kimnon është një bar i egrë dhe më vonë është kultivuar dhe përdorur si erës. Ka një shie shumë intensive, ndërsa si pas erës mund të krasojt me atë të në energjikut. Kimnon përdore si erës, por ka edhe shumë veti shëruese. Ndihmon të punoj më mirë aparatit tretës dhe urogenital përdoret për trajtimin e gripit dhe ftohjeve, sepse ndihmon në kolitjen dhe ka efekt antiseptik. Edhe pse Kimnon i zi ka të njëjtin emër si Kimnon i zakonshëm, ai është krejtësisht i ndryshëm në pamje dhe shije. Domethënë farrat janë mjaft të vogla dhe të zeza. Përdoret gjithashtu si errës, por përdoret më shpesh për qëllime mjekësore, për trajtimin e kollës kronike dhe bronkitit, astmës, alergjive, sëmundjeve të stomakut në qarkullim të dobët. Egjiptianët ishin të parët që kuptuan se sa e fuqishme ishte kjo farë, kështu që ata e bën një vaj shërues. Popujt lindor thonë se Kimnon i zi kuron gjithka përveç e vdekjes. Kimnon përmban vajra esenciale shumë acide e dhe vitamin C. Si pas shkenstarve, Kimnon i zi mund të shkateroj ose lehtësoj me sukses 600 sëmundje dhe gjendje të ndryshme. Për trajtim mund të përdor një vajnë, të bëni qaj ose të shtoni fara në salata dhe pjata të ndryshme. Kimnon ka veti anelgjezike, antibakteriale, antiinflamatore dhe antivirale. Falë për bërjes, ajo rekuperon me sukses mëlqin, heqë toksinat, stimulon veshkat, regulon presionin e gjakut dhe mbanën kontrol kolesterolin. Kimnon përmirson oreksin, lehtëson tretjen, fryrien dhe ndihmon në ngërshet e stomakut. është vërtetuar se ka një efekt pozitiv tek diabetikët dhe ull nivellet e shqerit një gjakë. Një efekt pozitiv është vërejtur tek pacientët me kancer. Për shkak të efektit të tij të fortë antioksidant në imunitet, është veçanërisht i efektshëm tek njerëzit që marrin kimioterapi, pasi përshpejton shërimin midis trajtimeve dhe rrit efektin e tyre. Kimnoni zi gjithashtu ka një efekt të fort në rigjenerimin e indeve të mushkërive, pastron traktin respirator, përmison funksionin e mushkërive. Receta qaj Kundër bronkitit Hidhni një lug gjelë e kim në onë të zi, një lug qaj kamomil dhe gjysë më lug e qaj kopër me një filxan uj të val. Mbulojeni dhe lërini për 10 minuta. Pastaj kullojeni, mbëlsojeni me mjaltë dhe pijeni disa e në ditë. Kundër asmës një lugë qaj fara kim non të zi, dy thelpin hudhër të shtypur dhe dy lugë mjalt, për zjejni mirë. Merë një një lugë qaj nga kjo shurup është do më me stomak bosh për një periud prej tre javësh, pas kësaj ju duhet të merë një frym më letë.